Asë në gjithë që ndarë kënë ashtë të ti, asë kaqë. Investova për stalë, më thamë, vën dokumentat dhe marrësh. Asë në që ndarë, ka marrë 25 milion lek në banë. Kure bërë stalën, sa ke stalën? 2 vjetë. 2 vjetë ke bërë stalën? Edhe s'ka marrë një që reklehu. Parjet ja ka ndodhë të kote lëse isa më ka në shpirë, të ka vua dhe më vjehu, më hashtrojë. Për gjithë ka ndodhë, më mireshin vetë me parti, kam vajtë njerë vetë, të këzyrat e të bujqësis, vajtë aty dhe bëj pyes, do mireshë në vendë si një me të bëjmë dokumentat si vjetë, më ta njerë i valë se këmë ke votuar, kë është veteriner, po mos t'ja pëto mi fare, me kë ke votuar do t'i marrë, po s'ke votuar me ata, më thë mos s'ke për t'i marrë. Dhe kam ikur. Vaksinë e plasjes 4 vjetë, që në çdo kohë ka qenë shumë e detyrueshme vaksinë e plasjes. Nuk e gjen dot vaksinë e plasjes të bësh vaksinë datit. Ato ngordhen, le që të zë për vete, mua më ka dalë për vete, në torë para ca vjetë. Edhe që edhe të vaksinuar edhe në ngordhë baktia, tani, jo të se s'ka nevoj. Edhe me vatra atje, ku janë vatra atje. Vaksinë. Subvencionet, i kam bërë 2-3 vjetë dokumenta, nuk më kanë dhënë gjë, si bëjmë. Kërkojmë, duhet të jenë të matrikuluara, 1700 lek të taj, të gjitha vaksinët, jenë ajë për me licencë, ja kam bërë të me licencë. Bëri të me licencë, po ta vaksinoj, po ta matrikuloj atë që ishë bërë me licencë. Tani, 1700 lek të taj, do blesh një të copë rreth të verdhë atje, si flamuri kines, tja vësh asaj atje baktive, 1700 lek matrikuloj, këto 4 vjetë i kam bërë këto. Se kush i ka, se kush e kish bujqësi, nuk e diu. Nëse deri dje ti ke pasur poshtë 100 krerve dhe nuk merje subvencion, sot do marrë subvencion pavarësisht në numëri krerve dhe bazuar pasaj dhe mbi prodhimin që do të japësh. Se kjo do të simuloj prodhimin. Do të aprovojmë, pra ne. Do të aprovojmë dhe do të bëjmë. Unë jam përveç kësaj. Ne kemi të shkruar dhe gjë, të zezbit bardë, që subvencionet do kalojnë. Që subvencionet do bëhen nga 10 në 100 milion dhe subvencionet do të eliminohen, do të shpreshon nga gjitha procedurat burokratike, po do të kalkulohen vetëm mbi prodhimin. Dhe me numër krevesh. Baza e subvencionet do të jetë prodhimi. Dhe do bëhet automatikisht. Pa pas nevojë të gjithë të zinxhirit të madh burokratik që bëhet vetëm për të krijuar mundësi për korrupsion apo për seleksionime të tjera jashtë asaj që duhet dhe për gjëra personale apo politike. Pra këtu t'jeni të bindur, do bëhet 100 milion, sepse realisht kjo është një investim gjigant që do bëhet për ekonominë shqiptare. Kjo është e sigurt. Kjo është e sigurt kjo gjë. Dhe kjo është pikë e thelpsore e programit tonë. T'jeni të bindur që kësaj radhe do bëhet. Nga informacionet që kam, domethënë, del që nuk është bërë një punë e madhe nga ana e kujdesit që duhet të tregojnë edhe drejtoria e bujqësisë për shtetit politikat e veta për të stimuluar juve që drejt përmirësimit racor, por edhe për të financuar për këtë gjë, për të mbështetur financiarisht. Nga tjetër është që subvencionet që janë dhënë në mënyrë selektive në këtë informacion e kevit plot, partiake, dhe shpesh janë nxjerrë edhe pengesa me qëllim që të marrin rishfetin e duhur. Gjithashtu është çështja e vaksinave, që ne e dimë këtë punë, vaksinat janë kushtojnë dhe një pjesë të mirë të vaksinave sot ju i meni me para duke paguar. Kështu që ne do të themi në skemën që kemi pas më parë, në vitet kërë ka qeverisur të dhe, që vaksinat të jetë falas, sepse ka një kosto shumë të lartë për ju dhe fitimin pasaj minimizohet, vështisojnë nga ana ekonomike dhe shpesherë ili me humbje. Po kështu është çështja edhe e mbrojtjes produktit pra të qumshit, i cili trajtohet më lirë se sa një litër ujë. Dhe për këtë arsye ne mendojmë që të gjejmë një balancë. Shteti duhet që ta mbrojë prodhimin vendas, ta mbrojë nga prodhimet fallcë, siç janë përdorimi i flurave të ndryshëm për diathin, prodhimin e diathit dhe gjithë nën produkteve tjera të qumshit.